Përshëndetje dashur teleshikues, rikthehemi me intervistën e ditës me Muar Mal Peçin për të prekur zhvillimin më të fundit e ngjarjeve më të fundit. Në fakt dashur teleshikues, vëmendjen kryesore e ka marr incidentin që ka ndodhur ditën e djeshme. Flamur Noga së bashku me Gazment Bardhin janë përplasur me gratë e Partisë Demokratike. Nuk tingëllon mirë kur e them në këtë lloj formati, por kjo ka qenë e vërteta. Dije Gazment Bardi dhe Flamur Noka kanë sulmuar Flutra Açkën dhe Merita Bakiu. Kanë sulmuar Flutra Açkën dhe Merita Bakiu duke i akuzuar për njerëz që po i shërbin Ramës, duke i akuzuar për njerëz që po i shërbin Bashës. Por në fakt, Flutra Açka dhe Merita Bakiu janë njerëz të cilët nuk kanë një cem profesional karrierën e tyre. Janë njerëz të pashantazhuar dhe janë njerëz të cilët i bëjnë der atij parlamenti. Flasi bëjnë dera atit parlamentin duke qenë se Flutra Açka është një shkrimtare. Një shkrimtare e cila me botën e saj intelektuale apo me veprën e saj ka lënë shenjë dhe kjo është ajo që do duhet të ketë në, jo vetëm në parlament apo aty ku na përfaqëson elita, por do duhet të ketë njerëz të cilët bajnë qëndrime. Se çfarë qëndrime është, më pas koha i jep përgjigje. Gjatë ditës djeshme në fakt ka reaguar dhe ambasadat, kanë reaguar për dhunë fizike dhe verbale. Shikonim një Gazment Bardhi i cili skuqej dhe i bërtiste me një zë të çirrët Merita Bakiut, kur e akuzonte për bashkëpunëtore dhe se po i shërbente Ramës. Këtej në anën tjetër i ishte mikrofonin Flutra Açkës. Një pamje e cila dukej se kush imitonte kë. Flamur Noka në garë me Gazment Bardhin për t'i treguar më shumë besnikëri Sali Berishës. Kjo ishte fabula që ndodhi dje dhe kjo ishte fabula e një sër deputetve cilët kur shikonin ato pamje nuk reagonin, por kryonin një zhurm audio teknike do thoja, e cila nuk dëgjoheshin dhe fjalet që shpesh-shesh këmbeshin në disë njëri tjetrit. Po për të folur për të çështjen, fakt kemi në studio një prej njerëzve i cili e një Partinë Demokratike dhe është rritur pranë Partisë Demokratike që në hapat e saj, Ipsen Elezin. Zoti Elezi, përshëndetje. Mirë se u gjeta. Zoti Elezi, do doja në fakt të rikujtoja edhe një për teleshikuesit që se çfarë ndodhim ditën e djeshme dhe më pas ta komentojmë se si ju duket juve. Qose do mundet sa ta kemi gati nga regjia, do ta kemi më njëherë videon për të pasur në fakt dhe për të bërë një rikujtes edhe teleshikuesve të asaj pamje që ndodhi ditë, asaj pamje e cila jo vetëm ishte për qytetarët krijoi edhe ngjallin opinionin publik, një neveri e cila u përhap në momentet e para dhe u përcjell dhe mori gravitetin mediatik të opinionit gjatë ditës djeshme, por ishte një pamje e cila në fakt do duhet dhe të reflektoj për kulturën politike. A ka më nevoj Shqipëria për këto sjellje, a ka më nevoj klasa politike për këtë gjuhë politike, por dhe pikpyetjet që ngrihen, se nëse ata kanë një do thoja jo vetëm, po mund ta vendosim në çdo moment që do e kemi që ta ndjejmë. Gazbardi, u të kam kërkuar. Okej. Të nderuar koleg. Do kthyre këtu. Nuk e nderuar koleg. Siç e keni parë, siç e keni parë, çelën e bandës në Elbasan. Mos u bëj pasat e visit suel çelës e bandës në Elbasan. E di shumë mirë. Ti e di shumë mirë. Ti e di shumë mirë me fluturacën. Çfarë po kanë ke? Ti e di shumë mirë me fluturacën. Çfarë po kanë ke? Mos u bëj pasat. Më katë të tua. Mos u bëj. Të nderuar koleg. Gjen mbi votën demokratë. Mos u bëj. Të nderuar koleg, kjo është mbledhja e parë e sesionit të vitit 2024. Ju uroj një vit të mbar çdo kujt. Jemi të detyruar të nderuar koleg që nga sot siç e dini nga sot po. E tani, po më lër ta marr. Më lër ta ulu. Mos u bëj pasat e Ulu të drejtojmë bashkë, ulu. Jo, nuk mund të drejtojmë bashkë, nuk mund të drejtojmë bashkë. Ulu, flasim bashkë. Ulu, flasim bashkë, ulu. Po, këto çështje, flasim. Nuk fleto. Të nderuar koleg,
ju e dini shumë mirë që makinacioni i fundit i qeverisë shqiptare për të miksuar ekonominë me kulturën është vetëm Zoti Lezi, ju i pat të pamje për qytetarët, ju i ndoqë dhe dje, por dhe për të rikujtuar në fakt. Unë do doja mendimin tuaj si një demokrat. Ju keni qëndrime tuaja, keni pasur që gjithë tyre viteve edhe qëndrimet kundër edhe lidereve të Partisë Demokratike, por jeni një njohës si Partisë Demokratike. Kur shikoni këto pamje, jeni rritur në atë parti, askush nuk e di të vërtetën 100%, por ju jeni një njeri që dini shumë se një pjesë tjetër se ke jetuar në atë parti dhe çfarë thon për ju këto pamje? Shi, ajo aty po ta shohësh është, nuk është vetëm aq sa shohin njerëzit, një sherr mes dy persona, po është një historik i PD-s. Aty lexohet një historik i gjatë i Partisë Demokratike. Të paktën për mua, vetëm në aspektin pamjen e parë vizuale. Spari herë unë nuk du të merrem personalisht me figurën e zonjës Açka. Në raport me zonjën Açka, unë mendoj që zonja Açka nuk është në vendin e durë si politikane. Ajo mund tjetë shqiptare shumë e mirë, mund tjetë njeri shumë e mirë, gru shumë e mirë, nën shumë e mirë, gjithë shka. Po njerëzit duhet a din cakun e vetë. Dhe kjo është një nga problemet e mëdhaja të gjithë atyre që sot merren me politikë, se të gjithë i rremenja se e din e njohin dhe gjithë kujtojnë se janë politikanë. Politika është profesion shumë i vështirë, sepse duhet vish nga një formim i gjithanshëm, duhet të kesh një formim plot. Pak të në aspektin logike dhe në aspektin kulturore, në aspektin shkencore, duhet kesh disa parametra bazik. Për ndryshe, vjen edhe që donë. Por nuk duhet merrem me këtë, po duhet merrem me faktin se kjo skenë që shifni ju aty, përvese një debati dhe një sherri mes një gruje dhe dy burrave ose edhe disa burrave tjerë, ishte edhe Aslan Dogjani. Ishte edhe Aslan Dogjani. Po ta dish Aslanin, ti Aslani ka qenë personin që deri për shembull vonë ka arrit deri atje, ka pas domthonë në paskrupullsinë e vet deri atje sa edhe ka një moment në 2012 në e kujtoj shumë mirë, ka dashur krijojë edhe një konflikt me armë në një protest që zhvilloi në rrugën e Kombit, në si deputet i Partisë Socialiste. Dhe kjo ka qenë një gjë shumë skandaloze. Unë kur e kam marrë vesh jam të merru me faktin se si mundet një deputet, një njeri që merr votat, domthonë me gjakftësi më të madhe të hap një konflikt ku të vriten njerëz. Dhe më po Partia Demokratike, po pra e mori edhe Partia Demokratike aty. Gaz Bardhi është një person i katapultuar. Një person i katapultuar me shumë cene. Dhe lufta e tij dhe një pjesë të mirë që përfaqëson ai aty ka qenë pikërisht ndryshimi i shumë elementeve në statutin e Partisë Demokratike. Një ndër to, për shembull, ishte u hoq fare aspekti i djathtë, familja, edhe disa koncepte tjera që një pjesë ai përfaqëson nuk e kanë me qef aty. Unë kam aludu dhe kam shujt publikisht se zoti Bardhi përfaqëson një shtresë e cila nuk mund të jetë në krye të Partisë Demokratike, se s'përfaqëson interesat e Partisë Demokratike. Megjithatë, Sali Berisha dhe Luli e din këtë punë që e katapultuan deri në majat më të mëdha. Dhe sot vërtetosh se zoti Bardhi lojën e kujt lun, të Lulit apo të Berishës, është e vështirë. Të lutem vetëm ta mbaroj për një arsye, sepse nuk është se këta kanë një boshtë ideologjik, kanë parime dhe ky po lufton për disa parime aty, siç thot. Streti është Flamur Noka, një person i cili rria aty për shkak të besueshmërisë verbër në manipulimin, keqpërdorime, sidomos edhe në kohën e Lulzim Bashës, po sidomos mbas 2011-s, mbas 2021-shit e këtij. Deri aty ka shku sa ka heqë me vullnet të lirë dorë nga mandati i deputetit Partisë Demokratike dhe ka kaluar frontit majt. Është përfaqësues i frontit majt sot me vullnetin e lirë vetë në parlament, besoj se e dini. Po, por që ka firmosur? Jo ka firmosur, se
deputeti me vullnet lirë duhet të deklaroj që unë në parlament jam përfaqësues i kësaj partie, iki nga PD-ja, jam përfaqësues i kësaj partie që kjo parti të jetë parlamentare dhe të ketë drejtë marrë pjesë në zgjedhje, e kupton? Pra me vullnetin e lirë bën një akt që largohet nga Partia Demokratike dhe bëhet deputet i partisë. Dhe këto thonë është një çështje teknike. Kjo është një çështje parimore, nuk është çështje teknike. Hatmë se e bën. Pse është edhe sekretari i Partisë Demokratike i pjesës rithemelimit? Pra do të thosë njerëz që bëjnë gjërat ose gazbardi, del edhe flet të shitur te Rama. Me gazbardin konfliktin që kemi pas ne në parim një grup i madh demokrat që ka qenë, jo vetëm fakti se çfarë përfaqëson ai, po edhe fakti që si sekretari i përgjithshëm Gazbardi ka qenë një shkel sistematik i gjithë rregull. Unë jam gjyqësot me Lulbashën dhe Gazbardin që nga 2021-shi. Vazhdon gjyqim. Ishte 90-or, për një arsye kanë shty prap në prillan maj se ku e kanë shty, do më bën 3 vjet që unë jam gjyq, pikërisht se ato nuk njohin asnjë rregull në parti. Dhe ishte Gazbardi ai që manipuloi gjithë procesin që Lulbasha zgjidhej. Bashkë me Sali Berishën, se njerëzit mos jenë marak që mos ta kenë marakun, do mënë që e harroj këtë punë bashkë me Sali Berishën, dhe këtë e pranon edhe Berisha vetë, po Berisha thotë, unë nuk i kuptoja gjërat në atë kohë. Që është edhe kjo është e pa mundur, se Berisha vetëm për munges intelekti nuk shuhet. Erdi 10 kërriku i 2021-shit, këto u kapën për qafe, do mënë manipulun gjithë kuvendin, zëdhën këtë dun, do mënë forcun krahët, Berisha dhe më shumë Lulzim Basha, që të kenë njerëzit e vetë besnik, dhe nuk lanë zëtë lirë, nuk flirë në trith, në korrik 2021-shit nuk pat zëtë lirë më në... Thjesht këto, në bas një humbje spektakolare, diku edhe me dëshirën e tyre, se do ta shpjegoj pse është me dëshirën e tyre, se vetëm te sistemi zgjedhor, to i dhan 5 deputet shtesë e Ramës, me vullnet të lirë të vetin. Nuk i shtyu njerin në 2021-shin, me listat e mbyllura. Se këto e provuan në 2017-ën, atëherë në 2021-shin, ti duhet kërkosh minimalisht të hapin listat. Këto vunë një koeficient hersh, domthonë këto i hapin, po të vjen një dikë përpara që asnjë se ka lënë dot. Nuk quhet e hapur, prapë quhet e mbyllura. Kush e ka lënë dikën, është i hapur, thotë, nuk kalohet dika. Pra, qa do të thotë që ato që janë aty, në vetë vete përfajsojnë një rrugëtim, dhe rrugëtimi gjithë atyre aty është i turpshëm. Jaslanit është i papranushëm për shembull që është aty unë, së di se e merë kurajën të shkojnë parlament profesor demokrat. Ta pysë është një demokrat kuksit lemeriset atje, se qa bëjnë këta, qa pala që lejqë është bëjnë këta. Po mund të... E di që e më ka ndodhë se këte e ka burë këtë patë tërësi e bëri Lulzim Basha me Flamunokën për hertë parë në një qendrë në një komune në Bicaj. Dhe në qendrë në komune në Bicaj, më detyru kam dalë kam ikë nga takimi, për isha kisha drejtë, kisha, jo vetëm që isha një ndër eksponent aty që duhet flisja, po detyruva të largohë me dipse ajo, sepse këto solën këtë Aslan Dogjanin për të majtë një fjalim aty, dhe ndërko sulmonin Hasan Alilin që kishte kalu nga PD-ja të LSI-ja dhe shanin Hasan Alilin ndërko që Aslani ishte nga PS-ja të PD-ja për një periudhë 2-3-4 mujore dhe dilnin para popull. Dhe ishte gjëja më e paftyrë se si mund të ndodhë dhe e thirë dhe kam taku veç Lulzim Bashën. Kam thënë, është e turpshme kjo, si mund të shku... Se kjo është talje me njerës, se njerës të lënë e qeshin. Ti shanë filanin, kër e merë filanin kratë, dhe mund, ato që janë paburra dhe ikin të kë fronti tjetër ti shanë dhe të paburrat e fronti tjetër që janë edhe më keqë i pranon gjirin tënë. Kjo nuk funksionan. Pra është gjithë historija aty. E gazi, flamu, përfajson histori. Edhe Flutra Ashka, përfajson histori. Flutra Ashka, për shumë dhe ty, kujtonë se duke qenë të grupimi i bashës, ajo ka një qëndrim të vetën dhe me sa e kam pa në është një qëndrim që e ka një antiberishizm. Po, antiberishizmi ka dy lloj këndvështrimesh. Kur ti e urren Berishën si person, fillon e urren si person, ose ti fillon edhe e atakon Berishën si model. Po fillove kalove në pjesën e urrejtjes të Berishës si person, ti fillon edhe e umb logiken, e umb orientimin. Sepse ti duhet ta shohësh një person me të mirat edhe me të këqijat e veta. Dhe Sali Berisha si model është një model i cili nuk sjell ndryshim. Po kjo nuk do të thotë që gjithë të antiberi, që ka bërë, me shumë probabilitet mund tjetë edhe e kalkuluar mes Berishës dhe Lulzim Bashës. Qëfar ndodhë? Ndodhë që i merë gjithë antiberishët Lulzim Basha dhe i merë i zvoglon i mbyllë aty me i kutit vogël. Dhe këto thonë pëse mund të abri Lulzim Basha këtë? Po ka shumë pikë pytje.
Që të mënyra që Lulzim Basha kur kishë ndorë ta përjashton të institucione përjashton të mënyrë individuale. Që është idiotësi, se nuk mund të bësh. Një njëri që thotë unë të të bëjmë kryet shtetit, bëj idiotësira atila, të marrë vendime individuale kur nuk e ka forcën për ta bërë. Kur asë një monark nuk mund të bëj. Këtë e bën Lulzim Basha, ose Sali Berisha. Në vend që të shkojë të ndjek një procedurë, ka fitu betejën me njerëza dhe duhet ndjek një procedurë. Nuk shkoni dorëzon në institucion dokumentat, po e qonë të Edi Paloka. Po ja një bëri një gabim Berisha, po jo, më nuk ishte gabim i Berishës që se di Berisha. Se Berisha kishte edhe mundësin tjetër, të dërgon të një kopje tek institucioni partisë dhe një kopje për provë tek Edi Paloka. Ka që nuk e dinte Sali Berisha? Që është kjo pikë pyetje, që Sali Berisha nuk e zbaton me qëllim procedurën për të marrë kontrollin e partisë. Pra është pikë pyetje e madhe dhe kjo nuk janë pikë pyetje gabime të vogla. Kjo nuk janë gabime shpejtësie, kjo janë gabime që ato e kanë vrarë mendin për t'i bërë të tilla. Pra këto lloj pikë pyetjesh janë pikë pyetje që tregojnë që gjendja në Partinë Demokratike nuk është vetëm siç e shohin njerëzit, se njerëzit shohin një konflikt. Dhe në këtë konflikt shohin një betejë mes bashistëve dhe berishistëve dhe që degradon deri aty, ndërkohë që kjo tregon që te ka degradu gjithë organizmi i Partisë Demokratike. Pra nuk është çështje mes dy grupesh, po është çështje dekompozimi. Dhe ajo sjellja e Gazmend Bardhit dhe aty Flamur Nukës është si ato, e ke parasysh trupi i smur kur i plasin ato infeksionet, është si plasja e infeksioneve. Do të thonë ne kanë filluar me na plas infeksionet me na pa dynjaja. Aq të kalbur jemi. Dhe gjithë ato që thonë që PD-ja është e coptuar bëjnë gabim logjik ose gabim e bëjnë gabimin të qëllimshëm. Gabim logjik e bëjnë ato që se njohin, sepse ju duket e coptuar, është e zhbër. Dhe gabim qëllimshëm e bëjnë ato që thonë jemi dy copa dhe këto dy copa nesër prapë mund të shohësh bashkë. Fakti që Gazmend Bardhi në 8 janar ishte me Shkop dhe tashi është me Shkop me Flutra Aqkën, me Shkop kundra Flamurit, tashi ka marrë Shkopin me Flamurin kundra Aqës, të tregojnë se ato s'kan moral, nuk kanë principe. Dhe detyra e këtyre është cilën kështu që ta çbëjnë PD-n, mo ta diskreditojnë në ekstrem. Dhe kjo bëhet me vullnetin e lirë dhe Berisha dhe ai Lulzim Basha rrin nga zyra dhe qeshin kur shohin skena të tilla. Sepse e din duke u shpërbër kjo parti do majnë nga e cop dhe do e shkatrojnë Partinë Demokratike që këto me sa duket e kanë mision. Pra demokratë duhet din që misioni tyre final që po zhvillohet në mënyrë graduale është ta shkatrojnë Partinë Demokratike. Dhe këto janë shenja e një trupit dekompozuar që këto me qëllim duan ta varrosin dhe të shpëtojnë dy pjesë dhe me dy pjesë të vazhdojnë si një anije e përmbytur të marrin dy varka dhe të vazhdojnë të lundrojnë drejtimin e vet. Kjo është gjithë tabloja që shohun te kjo e petit majtit, majtit rrinin edhe bënin atë arbitrin mos u zini, mos u rrifni, mos u bëni. Jo, ata në fund ditës ata dhe kaq mund ta thon sa për etik sepse po duhet ta thon për etikë dhe thon dhe ajo çfarë duhet kemi parasysh ne është që opinioni publik nuk analizon thellë në lidhje, analizon atë çfarë sheh. Dhe kjo çfarë sheh e para është e rënd. Dhe ul pik Partisë Demokratike. E para njëherë se aty janë tre përfaqësues që nuk mund të përfaqësojnë Partinë Demokratike për shkak nivelit, për shkak moralit që ti i përmenda unë, dhe për shkak domun të gjithë tipareve të tyre dhe gjithë karrierës tyre politike që e kanë treguar ndër vite. Kur Partia Demokratike mbrin në këto nivele, që të jetë në një krah Basha, të jetë në një krah Berisha që ka nxjerr këto tre përfaqësues, këto dy kanë nxjerr Flamurin me Gazbardhin tash. Imagjino se kush janë dy trashëgimtarë, po jese të tre janë ato trashëgimtarë, se tash me vërtet Berisha ka 2 vjet që ka konflikt me Bashën, po ka edhe 16 vjet tjera që e ka pas idealin e vet, kështu që nuk mund të harrohen ato 16 për shkak të 2 vjetëve, se kujtesa e menjëhershme, do më referohet ti 2 vjeçarit, nësa ku një kujtese plot i referohet 16 vjetëve. Dhe këto dy janë dy produktet që Sali Berisha po i thot, kur un jam në shtëpi ja këto dy do kollën Partinë Demokratike. Dhe një farë formë e thotë demokratëve, po mos ti e mund, e kuptoni ju qa bëhet me këta dy. Sepse ti për të arrit, për të zmadhu vetën, nëse nuk e zmadhon, duhet të akrasosh me njerëz më të këqi vetën që dukesh i madhë vetë. Dhe këtë po bënë Sali Berisha, po ju jep alternativë shqiptarve këto dy fytyra, këto dy figura, dhe shumë tje që janë aty për rreth, që nuk kanë më asgjë të përbashkët me Partinë Demokratike, sepse në themelin e tyre janë shkelësit e gjithë rregullave, shkatrusit institucional të Partisë Demokratike. Do doja të ndaloja pak, sepse hapët një tezë dhe doja t'ju pyesja pak.
ju shikoni që tashmë që Zoti Berisha është në arrest shtëpie dhe mban fjalime çdo ditë nga Terrugica. Terrugica, Rrugica e shpresës e quajnë ata. Ajo është rruga Mustafa Matoiti dhe mblidhen mbështetësit në formë solidariteti ndaj Zotit Berisha. Do doja njërë të pyrësja si ju duket kjo lëvizja dhe më pas pyrëtja dytë që të mi inkorporoni në një, përgjigje është a do ketë një garë midis Gazmend Bardhit, Flamur Nokës, apo ku ta diun kush do dali tjetër aty që ka ambicie Luciano Bocit për të konkuruar dhe për të marrë themelimin, apo është përcaktuar trashëgimtari? Shi. Bashkë me Kullurin, kur rithemelimi filloi dhe po qedon, të para se u fute në proces, Edvin Kullurin, atë kohë kemi qenë të dy të një linje konservatore dhe kishim një kohë gjatë bashkëruktimi mbi 4-5 vjetë. Dolëm me një deklarat për shtypë që... Me Kullurin undave tani? Jo, undave Kullurin ka një drejtimin e vetë. Jo, undave në koncepte politike? Në koncept, politike. Po, në drejtimin që kemi pa gjithë se cili. Unë vazhdoj të rrëja të qëndrimit tim, përshkak sepse unë nuk e shoh se ka një mundësi zgjidhje problemi nëse ti bësh palë e secilit për këtyre, se po bërë palë njërit në vetveten thelbin e bërë palë edhe e tjetrit, si një model janë. Domthonë kanë problem votën, mohin votën, si duan rregulla, duan të mbrojnë vetë, dy kanë të njëjtat tipare të dy modelet, bashkë me Ediramën. Pak më ndryshe në ngjyra, po në thelb janë të njëjtit. Dhe që du të them në raport me qëndrimet tona në atë kohë ishin publike që Partia Demokratike mund të dalë nga një ngjendje e tillë nëse pyetet çdo antar i PD-s. Po të shpytet do antar i PD-s duket utopike, si mund pyetet? I lihen të lira alternativa, lihet një kohë gare, siç bëhet në Amerikë. Njerëzit dalin dhe antarët votojnë. Se cila rrymë peshon veten e vetë dhe duhet të respektu pavarësisht se unë nuk e pëlqej Luizin Bashën. Pavarësisht se unë nuk e pëlqej Sali Berishën, pavarësisht se nuk e pëlqej Gazmend Bardhin. O e mori Gazmend Bardhi 30%. Është shumë e rëndësishme që unë të njohë mjedisin, se kështu nuk njohim dot mjedisin. Ore, cili është mjedisi demokratëve? Dhe cili, sepse mbashkë mjedisit i ndërton edhe atë strategjinë tënde të bërit politik. Këtu nuk lejon mundsin ta njohësh mjedisin. Pra, këtu nuk mund të bësh një gardë ndeshme dhe të kuptosh se sa përqindje ka gjithë secili mbështetje dhe ide të gjithë secilit. Ore, del gazi nesër me 50%. Ka dy rrugë, ose do shkoj bindem gazit, do them kjo nuk është partia ime, sepse unë nuk jam kaq liberal sa gazi, o burrë, këto punë të familjes. Po pse ka shumë liberal është gazi? Gazi është në ekstremin e liberalizmit për çështën e familjes. Se gazi për shembull është edhe kjo, jo vetëm gazi, është edhe kjo. Po pse si e di këtë të shoqën e Luizin Bashës? Pse ka ardhur këmpë PD e di? E ke lexuar një herë këtë që ka qenë numri 2 listë të deputetën e Partisë Demokratike. Erdhi sepse ajo mbronte me fort 6 muaj në gjithë mediat e Shqipërisë, në donte të fusen programet e shkollave, që ne jemi një popull i prapambetur, se ne nuk e kuptojmë që lidhja mes burrave dhe dy burrave ose dy grave është diçka moderne, diçka e ardhme e shoqërisë që ne duhet ta pranojmë në familjet tona, në shkollat tona. Pse u reagova në shkeq, taj gazit edhe kësaj? Reagova se është e turpshme me dalin e thonë publik këto. Luizin Basha e mori e bëri numrin 2 zonjën deputete. Dhe një komunikim me një familjar të saj njërën pa të thënë që o, pa jo është e djathë, që e djathë thesh ajo më burë? Ajo vjen dhe mendon që duhet të japë edukat, bise homoseksuale, biseksuale, se kanë 700 emra këto, duhet të japë fëmis tim pa lejen tim. Ndërkohë që unë jam konservator dhe konservator nuk është se në konservator nuk janë tolerant më burë. Konservatorët janë tolerant se pranojnë gjithë ngjyrë shmërinë e shoqërisë. Po konservatorët thonë, pikrisht atë që kërkon themel demokracia, që për të bërë një ndryshim të duhet bindë shumicën e shoqërisë. Dhe kur ti ke bindë shumicën, ndryshimi bëhet po është gradual, se duhet kohë ty për të bindë shumicën. Ky është në themel hapat që duan që pranojnë konservatorët në ndryshimin e rregullave dhe të normave. Pra, hapat kujdesshëm. Dhe i quhet i kujdesshëm kur ti ke bindë shumicën e popullsisë, sepse ke bërë një punë goxha të madhe me shoqërinë dhe shoqëria ta e ka pranuar konceptin tënd. Atëherë ti mund të hedhësh hap përpara. Jo si gazi dhe kjo shoqja e Bashës që tentojnë ta bëjnë këtë punë pjesë integrale të shoqërisë. Do të thonë, prishin këto kodin e familjes, që do të thotë, të prishin qelizën, se kështu është njoft qeliza.
Bashkimi një burrë dhe një grua krijojnë familje, lindin fëmijë, krijojnë familje. Kjo është njësia bazë e shoqërisë. Të duan të heqin dorë nga kjo. Jo, thotë edhe dy burra mund ta krijojnë. Po ku e marrin këto dy burrat edhe dy grat? Po i marrin borxh tek ata të tjerë që si rrisin dot. Ky koncept është ky? E kam has disa vjet këtë unë. Kjo është për të vu durt në kokë. Sepse nuk është shkencore më burr. Sepse është dëgjënuar më burr, është imorale më burr. Ne kemi 3000 vjet që ndërtojmë, do më punojmë të mësoj moralin në shoqëri. Ja ç'është morali që e çon para, vini ditë bukur gazi me këtë si pampurin si e ka këtë dhe thonë që do ta ndryshojmë ne. Si e bëjnë këta? Kjo është ajo çfarë domthon ne si shoqëri kemi filluar ta marrim me tallme, edhe në botë shumë vende e kanë marrë me tallme dhe në frymën e drejtave të njeriu, pra ti si njeri do të kesh disa drejta dhe këta e kanë futur një ndër ato rregullat themelore që un kam drejt vëllai të martohem me një, kjo nuk është e pranueshme, ti mund të bashkëtosh, bëj çfarë dush. Ti nuk do të përsekutohesh për këtë, po ti të ndryshosh ligjet themelore të shoqërisë, ta nuk ta lejon kush. Se këtu është betejë, do ndryshojnë ligjën se ne s'kemi çaj, themi dikujt se duan me tu dy burra, dy gra, dy gra. Se themi do të thonë, duan, ua zgjedhin jetën e vet. Pra çu është radikal ti kur ti nuk e pranon këtë fenomen dhe i përsekuton ata. Nërsa në këtë kohë, në këtë moment, ato janë radikal dhe janë persekutor, se dur të ndryshojnë rregullsi të cilat ne thashë edhe njëri kemi formsu me mira vjet. Ky është i gjithë problemi me atë çfarë unë, do të thotë, futëm në diskutim me atë çfarë unë shoh parimore tek se ma nxorre punën e gazit, në është më e gjerë se gazit. Në qoftë se kthehemi përsëri gara brenda rithemelimit. Po, se lam të kulluri. Pra kjo garë, kur futem se morëm këtu, morëm spunto dhe u degzum, se dola me një temë që unë jam dhe më shumë i ndjeshëm kërë e trajtoj. Nuk kam qef ta trajtoj shumë, po dhe mëndë sepse duke cikur po e fusim në agendë dhe ne që e trajtojmë, pa ajo nuk duhet... Rithemi në momentin që një garë mrena partijës, si organizohet gara? Spari njërë gullin dhe bëjnë listat. Berisha ka bo listat e i tharve të vetë. Ky listat e i tharve të vetë i kanë lënë 50% demokratëve a më shumë jashtë. Partia Demokratike duhet zgjeru me antarësi, duhet zgjeru me frymë. Edhe me lojshmëri ngjyrash të mendimeve. Duhen pranu. Të mendosh kundra Berishës se di që atë thonë, orë ti e shitur të Rama, direkt të to. Është si në kone në Verogjës, më rëbute dhe të. Se Berisha, se nuk pranon kam paca intelektual, ta i rrugica, kam paca intelektual, orë është për të kap kokën me dur. Se Berisha, intelektual që i vlerësoj dhe dali. Apo njerëzit që mështesin Berishën, nuk pranojnë dot që mund të ketë opozit pas Sali Berishën, sepse dhe mua në premisione më ndot... Jo, moshe drejta atyre ta mendojnë këtë. Ato nuk është... Por nuk është problemi pse ato mendojnë kështu. Po sepse ata ta kuptojnë. Është problemi ato duan thonë që të gjithë mendojnë kështu, se duan tregojnë që janë shumicë. Ato nuk kanë kurajt përballen Partinë Demokratike dhe të kuptojnë se sa përqind janë, mos u vjen turp, po të kuptojnë sot. Ato kanë mecir të thartë Enver Hoxhës më burri dhëll. Që për to nuk ka rëndësi ç'a flitet, ç'a diskutohet dhe çfarë bën Enveri, po gjithë çfarë gjen gjithmonë një argument për gjithë budalliqet që bën te Enveri, gjen një argument për të mbrojtur Enverin. Ç'a të them unë tash? Ka më shumë argumenta se Sali Berisha po e shkatron Partinë Demokratike? Nuk ka. E këtë po e shohin gjithë. Dhe Sali Berisha po bën një veprimin më tul përfundimtar të karrierës vetë politike, që do ta trashëgojmë pjesën e Partisë Demokratike, thotë është e imja. E di çfarë thon këto i thartë Enverit, si që janë bursin të Enverit. Po ti ishe drejtor në kod Berishës, po kontributi i Berishës, jo, kontributi jo në boni Berishën kryeministër, më këto ngatrojnë. E mori një komunist 20 e sa vjeçar. Dhe ne që kemi të qenë përndjekur, nuk e kemi pa në atë sy ta persekutojmë këto që ishte 20 vjet. Bile, edhe gjitha ato persona tjerë që një pjesë e mirë dihet që janë siguri, kanë qenë sigurimi të shtetit në atë kohë, që kanë qenë krye të Partisë Demokratike, dhe ne për hir të ndryshojmë sistemin, ne kemi qenë baza kryesore e votave të PD-s, po edhe shumë njerëz tjerë edhe nga komunistët që kanë dashur ta ndryshojnë, po nuk kanë dashur krye një model, një lloj siç ishte. Ky është thelbi. Dhe ato që janë atje sot, pse them un kam frikë për ballen? Sepse është shumë e thjeshtë për ballja. Ndërto listën, hap procesin gjithë Shqipërinë. Dhe për të bërë këtë proces të besueshëm, gjithë krahët duhet të kenë përfaqësuesit e vet në një komision që organizon këtë ribërje të listave të PD-s në shkallë kombëtare, se i kanë zhbërë këto, Lulzim Basha ka 25000. Ti tjetrit i kanë marrë 25000 edhe këti.
Si mas listave të veta se duhet jenë edhe më pak, dhe shumica antarve të PD-së sot, sepse edhe strukturat e PD-së në gjithë Shqiprinë janë shkatru. E dyta është një proces zgjedhor, edhe një paralel, edhe nivel lokal, edhe nivel qendror. Zgjidh strukturë lokale dhe qendrore në të njëjtën kohë. Dhe kujt në momentin që do ketë një ballafaqim të tillë, momentin që Sali Berisha se sa përqindje votash, e përball mendimin. Jo dalësh pa mendim, jam Sali Berisha unë, ej, ku ka këtu më burr. Kam pas fushatën elektorale përball Sali Berishës, po e them në mënyrë sinqert që shumë më ka ardhur kur e shoh që një person pretendon të bëhet kryeminist, nuk ka një ide dhe nuk e thot një ide demokratëve, si do e bëj PD-n dhe si do arzoje Edi Ramën, sepse kjo duhet të kesh një strategji. Merre nga fjalimi i parë te i fundit, asnjë ide. Dhe mund po dal me një fushatë, dhe mos kem dy, unë pse e kam fillu fushatën personalisht me dy gjana. Ju pritën durrë atyre që vidhën votën, pra do të thotë që të vjen rregullat në PD dhe e dyta, të sulmohen oligarkët dhe anisa me qet kastratin, sepse gjysma njerëzve të Sali Berishës kanë lekë me të qet kastrati. Janë të lidhur me Flamur Noka, Ngjezi dhe Darka e zë me qet kastratin. Qet kastrati kush është? Është personi që nga Edi Rama e shdojnë të kontrolloj tokën, detin dhe aerin në Shqipëri. Dhe këto duke i shërby qetit, dhe qetit duke i shërby Ramës, të dalin dhe bërtasin që dorëzojmë Ramën. Nuk ma shtrojnë do të më do të demokratët këto dhe opinionin publik, jo, jo. Edhe, e kupton se si është situata në Partinë Demokratike. Për arsye të kohës do të bëj dhe një pyetje të fundit, e cila lidhet me propozimin e kryetarit Partisë Demokratike, zoti Luzim Basha, për reformën zgjedhore, për listat të hapura. Në optikën time, listat e hapura rrisin konkurencën dhe të lënë ty të garosh. Ty vetë si e shikon këtë propozim? Ky nuk është propozimi Luzim Bashës, ky është një domosdërshmi e parë që mos ta ngatrojmë. Luzim Basha do më nëshë përkra këti mendimi. Këj mendimi që i ka hershëm. I kërku nga shumë faktor dhe aktor politik. Që para 2021-shit, u kërku me këmgullje. Basha dhe Rama ishin të interesum të bënin çdo lloj zhurmë që këto liste mos të ishin të hapura. Sepse me listat e hapura së pari cënohet kryetarokracia. Pra nuk është ai kry që i vendos meritat e dhe vlerësimin mbi politikanët brenda partisë, nuk është kryetari, dhe dëshirat e kryetarit, siç i bën Edi Rama. Se po të ketë një proces votimi të tillë, për shembull nesër kur dalin njerëzit të votojnë, Edi Rama nuk mund të bëjë ministër ato me 200 vota që ka marrë në elektorat. Ose duhet të bëjë një kokë akademike dhe e bën, se merr nga bota akademike për nevoja politika, po merr 1, 2, 3, jo të gjithë. Se politika s'është akademi. Sepse akademik nuk është e thënë që mund marrin vesh në politikë. Ato që janë akademik politika, janë akademik në fushat e veta respektive. Dhe rallë kush akademik mund tjetë i aftë tjetë edhe nesër edhe në pozicionet e ministrit, por ky shkëmbim ndodhë natyrshëm. Për shembull në ekonomi në momentet caktume merren njerëz që e njohin shumë mirë ekonominë, vendosen teknicien ministra. Pra kjo është ajo çfarë sistemi i listave të hapura, s'pari bën, vendos një etalon tjetër matës, që është vota e njerëzve, jo gjykimi i kryetarit. Dhe kjo është sepse do renditen gjithë njerëzit mbas votave. Dhe kjo është domosdoshmëri quhet. Unë personalisht nuk jam për sistemin, jam për sistemin e listave të hapurave në raport me këtë që është mbyllur. Po unë jam për sistemin majoritar, sepse djatha duhet kuptoj që me të Majtën dhe me Edi Ramën, që është një kohë krize, duhet përballet face to face me figurat kundërtën e figurave. Pse nuk kanë kurajë këto dhe pse u qëndor nga majoritari? Sepse edhe Majta e Djatha në thelbin e tyre janë kacavirur pas figurave dështuara. Ndërkohë që e Djatha ka një mundësi ta mundë Edi Ramën. Duke ndërtu, nuk e mundsojnë dot një përballje të tillë pse? Jo, një përballje vlerash, po jo face to face. Jo individ për individ. Po ti mund ta kesh mundësinë që të përballesh individ me individ, duhet që se do të jetë me zona dhe po, ti nuk janë... nuk funksionon, shi. E para njërë, kjo puna e zonave do të diskutu, pra jemi te listat e hapura. Po. Pra listat e hapura janë domosdoshmëri se ndryshon vetëm ky element, po të merrat në konsiderat, elementi që meritokracia vendoset nga njerëzit, nuk vendoset më nga kryetarët, është mjaftueshëm për të cilë një ndryshim politik. Cilë ndryshim kjo? Kjo nuk cilë, nuk e gjbën sistemin politik, të kapur. Dhe nuk e gjbën këtë sistem që është ndërtuar. Pa ma ndryshime cilë, të qara në sistem, për të dhënë mundësinë e ndryshimit, kjo ndërton, ky lloj sistemi ndërton, sistemi listave të hapura pa herë, kuptohet. Ndërsa ndërsa e dyta çfarë ndodh? Në sistemin që kemi ne me 12 qarë që nuk është i barazpeshuar, për shembull, sepse një parti e vogël në Kukës për të marrë një deputet i duhet 25%.
duhet të parë edhe mënyrat se janë 3 deputet, janë 3 deputet. Deputat pjesëtorësh matematikisht duhet pjesëtu me 4 i bën 25%. Duhet të shikuar edhe çështje teknike të minimalisht, domthonë për të qenë i sigurt, jo minimalisht, se minimalisht mund të jetë edhe poshtë. Për të qenë i sigurt i duhet 25% një personi. Në një qytet tjetër ku janë 6 për shembull pjesëtorë për 7 i bjerë 13-14%. Partitë vogla kanë shumë vështira. Dhe këto vogla votat e partive të vogla i marrin automatikisht partitë mëdhaj për vetësinë. Atëherë ose kjo tjetë me një sistem, po tjetë me një qendrë zgjedhore, duhet ndryshime kushtetuese pastaj, se kushtetuta thot me disa qendra zgjedhore. Me një qendrë zgjedhore do thot që merë proporcionalisht aq deputet sa populli ka mendu për të dhënë ty. Por nuk lidhet deputeti drejt për drejti me një zonë, jo se po lidhet tashi, jo se ka ne influencë deputeti që lidhet, se ta, edhe tashi nuk është në e lidhje. Majoritari e lidh drejt për drejt me votusin. Po u largove nga majoritari, kuptohet me lista dhe me sisteme tjera, deputeti shputën nga votusin. Por në rastin e një qendre zgjedhore, partitë e vogla mund të futen, por ajo që do ishte e mira, do ishte me disa qendra zgjedhore në fakt. Mund ndërtoj një në veri, dy në Shqiprit mes me një në jug, dhe kjo do t'i plëcon të të dyja konditat. Do t'a diskutojmë në një moment të dyse dhe për arsye ku e më duhet t'a mbyllë, zotë Jelezi, duke ju falenderuar për kohën tuaj dhe për intervistën, duke ju rikujtuar të bëni subscribe në Dritare Televizion, duke ju rikujtuar që në ndishin samë shumë nga Unë Ermal Peçi, miru pafshim.